Në qytetin e Pogradecit, para disa javësh, është finalizuar konkursi interpretuesi dhe krijuesi më i mirë me përfaqësues nxënësit e shkollave nëntëvjeçare të Rethit, një konkurs që kishte konkurrencë midis nxënësve të cilët ishin të talentuar. Konkursi interpretuesi dhe krijuesi më i mirë është zhvilluar për të tetën herë radhazi në Pogradec dhe tashmë mund të themi që është një traditë e cila vazhdon. Në këtë fazë finale u dha dhe çmimet. Dy nga fituesit e konkursit ishin nga shkolla nëntëvjeçare Gjok Shqiptari. Ishte një ndër eksperiencat më të bukura që un kam pasur. Nuk është se ishte e para, por megjithatë emocionet ishin ndodheshin përsëri. Kisha emocione shumë të bukura, u përkraha nga të gjithë, sidomos nga shokët dhe shoqjet e klasës sime, i falenderoj shumë dhe sidomos nga mësuesja ime gjuhës Aneta Shuke. Në fakt kishte konkurent shumë dhe interpretimet ishin mjaft bukura, mjaft arrira dhe mjaft përgatitur ishin nxënësit. U emocionova shumë në atë moment. Ishte shumë gjë e papritur në atë çaste dhe shumë e bukur. Ne nxënësit e shkollës Gjok Shqiptare kemi çuar shumë lart emrin e shkollës sonë, jo vetëm në për aktivitetet letrare, por edhe në aktivitete të ndryshme, në lëndë të ndryshme, në atë të informatikës e të tjera. Poezia ishte e Mitru Shkutelit, një kartë që Naumit. Mendoj se më përshtatet shumë sepse kam recituar edhe poezi të tjera të cilat shprehin pak dhimbje, pak pikëllim dhe mendoj se më përshtatet kjo poezi. U ndjeva shumë mirë pasi ishte një çmim që nuk e kisha marr ndonjëherë, çmimin e parë. Edhe e prisja, edhe nuk e prisja pasi edhe në Tiranë kisha marr pikët e plota për këtë ese, pra isha vlerësuar. Por ishte një surprizë. Eseja titulloi "A mendon se largimi e përmbush ëndrën tënde?" Pra ishte për largimin e shqiptarëve jashtë vendit dhe është një temë vërtet aktuale. Dhe është një temë shumë e ndjeshme për të gjithë të rinj që të mos largohen nga Shqipëria, ta duan vendin e tyre dhe vendlindjen, sidomos. Mund të shkollohen jashtë, pra ta ndjekin pasionin e tyre, por të kthehen në vendlindjen e tyre, në vendin e tyre. Konkursi u zhvillua nga zyra vendore Arsimora Pogradec në bashkëpunim me Qendrën Kulturore të Fëmijëve.